Po vazhdojmë edhe në këtë gjuma me këtë ciklin e ligjëratave që kemi fillu mbi 3 muaj që jemi duke fol për gjërat që po na i prishin unitetin, bashkimin, vllaznillakun, që kemi qenë si një trup i vetëm. Nëse dikun kemi ndi dhimbje, i gjithë trupi ynë është kaplun nga temperatura dhe nga dhimbja dhe nga pagjumësia. Sot do të flasmi për një mungesë që po e kemi në praktik, ajo po na i prish unitetin ton. Sinqeriteti në vepra. Sinqeriteti në vepra, dashurit e mi. Në fjalë, mashallah, excellent. Në vepra, përfunizerës. Fjalë madhore, vepra asgjë. E njerëzit ndëgjojnë me sytë e tyve. Nuk ka nevojë më të ndëgju çka po thu. Unë jam duke të pa çka je tu vepru. Mejdani ynë i përgjithshëm po flet që kemi një diskrepancë shumë të madhe mes fjalëve dhe mes veprimeve. Jam i vetëdijshëm që fjalë dhe veprimet nuk mujna me i bë 50-50. Mirë, po s'po ku t'ja vafrojmë me vepra, s'po ku t'ja vafrojmë me vepra. Dashurit e mi, sot nuk po përballemi me mungesë fjalësh bile dhe të një pjesë e fetarëve. Nuk po kemi mungesë as të këshillave e as të ligjërimeve. Përkundrazi, kemi shumë fjalë të mëdha, por ajo që po na mungon gjithnjë më shumë është sinqeriteti në të vepruar. Masa i ndëgjon fjalët, por nuk i ndin veprat, sepse realiteti shpesh po flet ndryshe nga ajo që po predikohet. Në realitetin ton dëgjojmë thirrje për bashkim, ndërsa në sjellje dhe veprim po krijojnë përçarje. Dëgjojmë fjalë për fjalë e fjalor shumë të mirë, po shohim kokëforsi në folje dhe në interpretimin e atyve që po i thojmi. Flitet për drejtësi e amanet, por në praktik hasim pa drejtësi dhe po hasim neglizhencë. Kjo mos përputhje në mes fjalës dhe veprës është nifak, i thojnë në gjuhën shariatike, i thojnë dëftyrsi, i cili lëndon besimin e njerëzve dhe dobëson autoritetin moral të fesë. Kur besimtari flet, por nuk vepron sipas fjalëve të tij, masa po e humb besimin. Masa me të drejtë po e humb besimin. Kur shembulli mungon, këshilla nuk depërton në zemrat e njerëzve. Dikush mund të me fol fjalë ekstrem madhore dhe të mira. Mirë, po kur nuk i ki prej zemrës, kur nuk i ki prej dashamirësijës, kur nuk i ki nga dëshira dhe dashuria për mi po të instalume në mejdan dhe në veprat e njerëzve, aja nuk depërton mas pari në zemrat e tyre. Sot kemi nevojë të pyesim veten, apo i përputhmi fjalët e tona me veprat e tona. Feja nuk ruhet vetëm me fjalë të bukura. Sot ka një modernitet, feja ruhet me fjalë. S'ka nevojë feja më urujt me fjalë. Fjalën e ka rujt Zoti atij qofsh mi fal. Por me sinqeritet, me drejtësi dhe shembull të gjatë në jetën e përditshme. Feja nuk guxon të shndrohet në fjalë pa jetë. Feja nuk guxon më u shndru në fjalë pa jetë, të ftoftë, pa kur farë shpirti me qenë do thotë mesazhi. Jo, mesazhi do të jetë i sinqert, i ekuilibrum, fisnik,
për me pa masën duke e marrë, jo vetëm duke të ndëgju ty, po mas pari duke të praktiku ty. Njëri nga imamët është njoft në histori islame, nga imamët shumë të mirë që masa e kanë ndëgju dhe e ka pas për ëndje. Mirë po jetoj kena atë kohën kur robëria ishte ende prezent. Edhe i thojnë xhamati, o hoxh, pse nuk na ke fol për vlerën e lirimit të një robit, kur s'kemi ndëgjuar? Thot me fol një tep, thot po ka me fol. Ka me fol për vlerën e lirimit të robit. Pret në gjuma, nuk flet. Në gjuma tjetër nuk flet. Krejt mas 2-3 mujve kishte fol. Kishte folja, kishte dhënë hakun asaj teme, si që meriton. Edhe masa çka ndodhi, që e shtyne 3 muj mas këshillës ton, mas kërkesës ton. Tha pasha madhnin e Zotit, nuk kom pas mundësi on vet me liru një rob. Deri sa i kom bo kushtet ekonomike, për pagim edhe e kam liru një rob, se kur nuk kam fol, diçka që nuk e kam vepru, une para prakisht. Këta njerëz kanë pasën bereqet. Mas pari vete ka praktiku, pastaj ka dollë në mimber dhe e ka spjegu. Ajo fjolla që shifët që ndëgjohet në popull, nga në hoxhën shka thët, ka thonë hoxha, nga në më shka thamone, e mësëm këshu një shka bajone. Këti hoxhës me plët respekt thuni, por rana ga hoxhë. Por ranë me plët kuptimin e fjallës. Sepse nuk guxon me fol diçka e me vepru krejt diçka tjetër. Me fol për ndalimin e kanotës, kurse ti e fajdegji. Me fol për haramin e alkoolit, kurse ti e shet alkoolin. Me folen për padrejtësien, apo për drejtësien, kurse ti ju bën zullum masës. Nuk korrespondon dashurit e me dinin islam. Islami është i pastër nga këta njerëz. Për këtë Zoti Dhul Xhelal ka thonë 2 ajete kuranore. Thot ja ju alladhina amanu, lima taquluna ma la taf'alun. O ju njerëz, pse e thani ata që nuk e veprani? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Është njëna prej mëkateve shumë të mëdhaja të Zoti, me thonë diçka e me vepru krejt diçka tjetër. Thot pastaj, innal munafiqine fi darkil asfali minan nar. Dëftyrshat, munafikat, janë në xhehenemin ma të ollët. Bile dikon është përfuni pa besimtarve. Pse? Se i ka fol diçka e ka vepru, do të krejt diçka tjetër. Wa ma umiru illa li ya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Na jemi të urdhëruar që me adhuru Allahun Dhul Xhelal me sinqeritet. E ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Apo urdhani njerëzit për të mirë e po e harroni vetveten e juaj. Wa antum tatluna al-kitab. Kurse ju në vazhdimsi e lexoni Kur'anin. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi as-sudur. E harrani Allahun Dhul Xhelal që e din çka fshefin sytë e juaj. Çka fshefin sytë e juaj dhe çka fshefin zemrat e juaj. Allahu Dhul Xhelal ai i din dhe na i lexon. Për këtë dashurit e me, profeti Muhammed a.s. i ka përshkru këtë dëftyrshat që nuk janë të sinqert, i përshkruan, thot i kanë 3 cilësi. Cilat janë Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Thot, kur të flet, gënjen, flet diçka tjetër, ja she praktikën këtë rranë e ko. Kur premton, nuk e realizon. Fjallë premtime, mashallah, realizimi, zerë. E treta, kur i besohet, tradhtan. Ti ke besu o burë. Na jemi të prime i besu fjallës njerëzve. Mirë po në moment,
kur t'ja pash praktikën që është duke të gënjy, o Zot i madh, për këtë arsye i veç imani, i sinqert në Zotin, e na nuk jekmi dorë për këtij besimit, se çka i shohim një pjesë të besimtarëve duke vepruar, o mati ju kanë dash me dal për këtij dinit. Po Islami është i pastër për këtyre njerëzve. Vallahi pastër, më i pastër se loti, më i pastër se sa kristali. Për këtë Imam Gazali, Allahu e mëshiroft, thot, këshilla pa shembull, këshilla pa shembull i ngjason shiut që bjen nguri, nuk e le asnjë gjurmë. Asnjë gjurmë, mosa dëgjon, por nuk ndikohet kur shembulli mungon. Në moment që shembulli mungon, mosa veç është ndëgju se e mirë. Hasan el Basri thot, besimi nuk është me fjalë, e as me dëshira, por me atë që vendoset në zemër dhe vërtetohet me vepra. Ibn Kaimi thot, shkatrimi i zemrave vjen kur gjuha flet për atë që vepra e mohon. Shkatrimi total i zemrave vjen kur gjuha flet ata që vepra na i mohon. Për dalë në pjesën e fundit, munafikët në Medinën e Resulullah sallallahu alaihi wasallam falnin namaz, bile e falnin namazin me xhamat. Merrnin pjesë në çdo tubim, por në prapaskena përhapnin dyshime. Dëmi i tyre ishte i mbrendshëm. Sot kemi këtë kategori të munafikave, të njerëzve të pasinqert, të prezenton, të vjen më të pa, të vjen më të bo për hajër, të vjen në ngushëllim, të vjen të thot diçka. Amo në moment që ta kthen shpinën, 101 zezat i ban. Runëm nga këta njerëz dashurit e mi. Këta njerëz janë dveshur bukur mirë. Këtyre njerëzve një pjesës tyve ju vjen era parfum ju vjen. Këta njerëz mujnë me pasë edhe poste këgjat larta mujnë me pasën. Këta njerëz mujnë me ardhë edhe nga do familje që janë kanë me emën. Ama vepra e tyre ju flet që domin më të madh që janë duke ja shkaktu njerëzis, vendit tonë dhe umetit, janë këta njerëz që absolutisht nuk kanë sinqeritet në të vepruar. Shokët e Muhammed Mustafa si ishte e kundërta, si ishin ata, nuk flesnin shumë, por vepronin shumë. Fjala tyre kish pesh, sepse mbështetej në vepra. Nuk flitnin shumë. Ka ndru jetë një haxhi, që për çdo xhumë e kom pas tult në këtë krahun tem djathtin, Haxhi Ganion. Allah inshallah më mëshiron. Për 22 vite dashurit e mi, vesh fjalë të mira. A mos më u mërzit për këta njerëza? 22 vite, asni nërskamz, asni tradhti, asni shpionazh, asni dyftyrsi, asgjë të lik. Po shllëk i madh. Mas pari të familja, të shoqëria edhe të xhamati jonë. Për këta njerëz ka thonë Zoti, kanë vendi sejdës ku ka bë sejdë. Dynjaja ka më na largu neve piktujt, edhe mua dhe ty e një ditë. Po gjurma do të me mbet dashurit e mi. Na kemi njerëz, nevojë për njerëz që kur të folin për më u marr ajo fjalë dhe për më u praktiku. Qysh ka thonë Muhammed Mustafaja, ose folet vërtetën, ose mbyllë gojen edhe hesht. Sot është rreziku edhe më i madh nga disa. Flasin për bashkim dhe unitet, por përhapin për qarje. Flasin për falje, po askënd nuk e falin. Flasin për amanet, por nuk janë të besueshëm. Flasin për drejtësi, por veprojnë sipas interesit. Dhe krejt në fund, feja nuk ka nevojë për shumë fjalë, por ka nevojë për sinqeritet. Fjala bind, por vepra edukon. Fjala bind, por vepra edukon. E besimtari është i prirë dhe i gatum me i pas që të dyat,
edhe fjalën bindse, edhe veprën edukative. Allahu na përdor për hajër dhe për të mirë. Alhamdulillahi rabbil alamin.